dhe ne jemi gati që t'ja nisim një bisedë më të vërtet rëndësishme për t'i dhënë vëmendjen e duhur plagosjes së Elsës. Po, Elsa, ju tham, mëngjesin e 27 shtatorit, punonjësit e administrimit zonave të mbrojtura në Fier lanë të lirë Elsën, lejlekun e ri, shtektimi cilës ka qenë plot vuajtje dhe peripeci, sikur se ju tham. Edhe gjithashtu në këtë situatë edhe me shumë përkujdesje nga na jonë. Elsa, me shumë gjasa ka qelu në Sloveni dhe ju vu unaz në këmbë, që quhet matrikullimi, e dini ju, nga Muzeu i Historisë së Natyrës së Slovenisë në datën 8 gusht të këtij viti, pasi ishte gjetur e plagosur rënd pranë gjoksit, si pasojë ndonjë sulmi mendohet të ndonjë shpendi grabitqar. Elsa fillimisht u mbajt për 2 javë në qendrën e riabilitimit në Mutat Slovenisë, nga ku mtej është lëshuar. Në datën 15 shtator, ky lejleku raportuan në Ulqin nga kolegët e qendrës maleze për studimin dhe ruajtjen e shpendëve, dhe 2 ditë më vonë lejleku është ulur në gjendje të dobët fizike në qendër të Tiranës, ku kap do mbajt në gjendje kaptiviteti derisa fotografi i njohur Albert Smeta, që e kemi pasur edhe në Wake Up, mësojmë mbi rastin edhe ndërhyri për ta shpëtuar. Zoti Smeta kontaktoi qendrën shpendet e Shqipërisë, si bëri kryerjen edhe vlerësimin e menjëhershëm të gjendjes së shpendit dhe vendosi ta dërgojë për trajtim në qendrën e riabilitimit të shpendëve të egër në Divjak, që ori e një shumë mirë. Qëndroi 10 ditë aty, mori përkujdesje të dalluar shumë të mirë nga stafi atje. Elsa arriti në qendrën e Divjakës në kufitën 9 peshës, ishte 2.3 kg dhe pasi u përkujdes për të, u lëshua kur ishte 3 kg, që o thot e mori veten fizikisht. Së bashku me Zydion Vorpsin, specialist shpendësh në PNEA, ne sot kemi një falendrim të madh, në emër të gjithëve për ata që ndihmuan këtë shpend, për ringritjen e tij edhe për nisjen e fluturimit për mbietesë drejt Afrikës, ku zakonisht kalon këtë periudhë. Por sot do të flasim jo vetëm për Elsën, që është rasti veçantë, edhe ja vlente ta sillnim në vëmendjen tuaj, por edhe për lejlek të tjerë, një prej shpendëve më të rrezikuar në vendin ton, me një popullat furizuese prej vetëm 7 çiftesh, që thotë kemi vetëm 7. 7 edhe duhet i mbajmë si uji pakët, i thon. I themi mirëmëngjes Zydion Vorpsit, që është specialist shpendësh. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Zydion. Kënaqësi që të kemi në studio. Në fakt është shumë e bukur edhe patjetër që meriton një duartrokitje të madhe i gjithë stafi, edhe djemtë dhe vajzat që punojnë pranë parkut kombëtar Divjak Arevasta, edhe ka një përkujdesje të pareshtur për të gjithë bimësinë, ambientin, por edhe për kafshët që ndodhen atje, duke kujtuar për shembull pelikanin Johnny, që e njohin të gjithë dhe është bërë si personazh më vetë, edhe kjo absolutisht fal punës edhe të vetë drejtorit Ardian Koçin, mos gabon. E vërtetë po. Ndërkohë, ti do të na tregosh pak si fillim për gjithë dëgjuesit dhe shikuesit tan historinë e Elsës, që të gjithëve na preku disi, por duam të dimë më shumë se çfarë ndodhi konkretisht me Elsën e si mbriti deri tek ne. Atëherë Elsa në u gjet në Sloveni, dy peshkatar e pan me, nga përshkrimi që na dhan domethënë kolegët sloven të DOPS, pan një hije që kaloi sipër dhe nuk pan asnjë gjë tjetër, më pas vonë re një lejlek që notonte në liçen. Më pas raportuan tek shoqata DOPS dhe ato bën përkujdesjen derisa e lëshuan prapë, unazuan. Shkojnë qendër riabilitimi dhe u lëshua. Ajo kishte një, siç përmendi dhe Isti, kishte një plagë. Dhe më pas rikuperimit u la e lirë. Me anë të kësaj unaze që i është vënë, është lehtësisht i dallueshëm shpendi dhe nga specialistë tjerë. Domethënë ne kur shohim unazën, raportojmë tek vendi se dallohen nga janunazat, raportojmë dhe marrim informacionin si është puna e këtij, si është historia e shpendit. Ka secili dosjen e tij. Po, pikërisht. Dhe më pas u pan ulqin nga kolegët e Sizip, dhe më pas arritin në Tiranë ku ishte i lodhur, krejtësisht i lodhur, domethënë kape pa problem, dhe fotografi që është mik i Joni dhe i shpendëve të Shqipërisë, gjithë natyrë, dashamirësve të natyrës këtu tek ne. Pastaj ne nisëm direkt për Divjak, dhe aty mori përkujdesje për maksimale dhe rimori veten, dhe momenti që ne do e lëshonim, ai ishte shumë energjik me zi kapi, ndryshe nga fillim, po. Edhe më pas ne ditën e parë që shkuam, që vlerësuam që ai mund të fluturoj prap, ishte pak vonë dhe vendosëm që mos bëja ditë lëshimi, që dhe lejeku të ambientohej me Divjakën dhe me zonën. Po.
Do të thonë, për ne që s'morim vesh 3 kg është gjendje shumë e mirë, gati për të nisur fluturimin që është i largët, edhe i gjatë. Është shumë i gjatë. Ato pushtektojnë drejt Afrikës subsahariane, kanë ndjekin zakonisht dy rrugë ose kalojnë bidetin me zde, por është një rrugë shumë e vështirë sepse nuk ato fluturojnë nëpërmjet rrymave termale që i kursejnë energjinë. Domethënë kanë bajnë krah të hapur, nuk kanë nevojë të përplasin, pse siç e shohim është shpenzë xhaj i madh, nuk është raja e krave do i shpenzoj energji ose ndjekin rrugë toksore që është më e gjatë por është më e sigurt pasi kanë mundësi të pushojnë mundësi të pushojnë dhe ka rryma termale. E qartë, po ndërkohë sa i gjatë është rrugtimi, shtektimi deri në Afrikë? Rreth një muaj, rreth një muaj. Një muaj zgjatë. Kështu që ne shpresojmë që me unazimin që ka Elsa të raportohet, të raportohet nga specialistë tjerë. Dhe t'ja dëgjojmë zërin. Fillimisht ka pasur raste të tjera të ngjashëm, ndoshta me këtë ose të unazuara, siç e thoni ju, të matrikuluara. Ka patur raste shumë interesante në lagunën e Nartës. Kemi vërtetuar një flamingo që ka qenë në unazuar 10 vjet më parë në Izmir, domethënë pas 10 vjetësh ditëlindjen e 10-tam ne po e feston. po në Nart. Po shumë bukur. Po. Dhe aty është një vend shumë i mirë për flamingot që grumbullohen her pas here. Po, kanë kushte optimale për të ushqyer. Edhe një rast tjetër që vlen për të përmendur është gjelza kushkushe quhet dhe ishte unazuar në arqipelagun Guinea-Bissau, Paleartikun. E largët. Dhe me thënë kushtë disa ka shtektuar. Ishte rasti i parë që një shpendje asaj zone shikoj në Nartë. Për të treguar historinë e Elsës në ditën e lirisë së saj, ju ftuat edhe një klasë me nxënës të Fjerit, apo jo Fjerseman. Krahas kësaj historie, nxënësit mësuan për fluturimin, për mbijetesën, edhe se si e realizojnë shpendët shtektarë nga vend folezimet, ku ata qëndrojnë kryesisht drejt vend verimit dhe anasjelltas dhe rrezikët që hasin përgjatë kësaj rruge, që ashtu siç po themi, është edhe konsiderueshëm shumë e gjatë. Domethënë mund të ketë dhe shumë rreziqe rrugës. Sa të interesuar i pat këta të rinj në lidhje me këtë shtektim edhe me vetë shpendët? Po, siç thash që ditën që ne shkuam, që e vlerësuam shpendin që mund fluturonte, prap nuk e lëshuam dhe lëshimi u bë nga Ardian Koçi ditën tjetër. Ne kishim kolegë tjerë aty. Por domethënë gjithë kjo pjesë aktivitetit u krye nga Ardiani, pjesa lëshimit ditën tjetër, dhe ne unë personalisht nuk mund të shkoja. Ardiani është shumë i dhënë pas çdo aktiviteti në park dhe varet si ai jep fëmijës gjithmonë se dhe atëre e sigurt që ka kuriozuar pa mas. Shihet sa kurioz do jenë, është e sigurt. Sepse që nesër ata do të jenë edhe komuniteti aty, i zonës, edhe është mirë që informacionin e marrin edhe të edukohemi me këtë çështjen e kemi mundësi të ndihmojmë, sidomos në raste të rralla kur kemi mundësi ta bëjmë këtë gjë me një lelek të tillë. Po para pak ditësh Shoqata e Shpendëve të Shqipërisë ndau lajmin e rrallë për rikthimin e folizimit për së paku 50 vitesh të lelekut në fushën e Maliqit, dikur kneta e Maliqit apo jo. Tani në cilat zona tjera mendoni se ka lelek, janë pikasur, po që nga ana studuesve, nga ana juaj nuk e keni vërtetuar akoma folizimin e tyre, por dyshoni? Po. Atëherë, individ lelekve janë raportuar dhe nga persona të tjerë, dashamirës natyrës, edhe në veri të vendit, edhe në pjesën jugore, ka patur raste që ato e kanë gatruar me një shpend tjetër. Por ne kemi parë, për shembull, në Butrint, kemi parë një individ të lelekut, dhe nuk mundëm të gjenim një folje, nuk e vërtetuam dot nëse sepse në afërsitë asaj zone ka folje të tjera, dhe ne nuk mundëm të vërtetojmë nëse aty ishte një folje tjetër apo ishte thjesht individët e foljeve të ekzistuese më parë. E qartë, pandemia besojmë që duke e vënë natyrën në qetësi në një farë mënyrë dhe izolimi i bëri mirë edhe shpendëve, po me rikthimin në normalitet, me rikthimin aktiviteteve të individit, si mendon, ka nisur edhe lëvizja, trembja, apo bezdisja e këtyre shpendve nga habitatet e tyre?
Kjo të kërkon një, si të thuash, monitorin vazhdushëm, edhe pjesa që u rikthyen apo u afruan afër zonave të banueshme, gjë që ne e vrojtuam në raste sporadike, por si duhet një monitorim i vazhdushëm. Dhe gjithsesi ato janë zbrapsur, domethënë nuk kemi më një afrim të tillë, por janë në vendin e vet gjithsesi. I kemi aty dhe ndoshta pak më shumë trembur nga lëvizjet, nga zhurmat. Është zona sektorit Rinia që është goxha e rëndësishme për shpendët, aty është dhe zonë plazhi dhe për shembull gjatë verës aty kishte shumë lëvizje. Bëhet nami. Po. Dhe nëse mendoni se është e vështirë të numërosh edhe të regjistrosh censusin e banorëve, mendo pak sa e vështirë mund të jetë. Të bësh censusin e zogjve shpendëve. I kanë të gjitha të dhënat, një me një. Dosje me dosje. Si po ecën procedura, procesi? Censusi shpendëve është një aktivitet që zhvillohet një janar, rreth 3 ditë, zgjat 3 ditë, dhe ne po paraprgatitemi. Një pjesë e paraprgatitjes është dhe një kurs që ne po zhvillojmë, që do nisim për ngritjen e kapaciteteve të rinjve në fushën e shpendëve në mënyrë që këto zonat e censusit të mbulohen sa më shpejt. Me individ që monitorojnë dhe mund të mbledhin të dhëna. Që ndihmojnë, po. Zydion, faleminderit shumë që ishe këtë mëngjes me ne. Zydion Vorpsi, specialist shpendësh nga PPNEA. Faleminderit dhe ditë të mbarë.